pasi për shumë vite braktisën me mira hektar tokë për shkak të cilësisë saj, kostove të lartë të prodhimit dhe mungesës të tregut, banorët e zonave malore në veri të Shqipërisë po i rikëthejnë gjithë një më shumë traditos duke kultivuar disa mira hektar me bimë mjekësore të cilat vitet e fundit po kërkojnë në tregun dërkomtar për cilësin e tyre të lartë përgjesja shërbimit këshillimor në drejtorinë e bujësisë së qarkut të Shkodrës, ku përfshihen rrethet Shkodër, Pukë dhe Malci e Madhe, Minire Mandia, thosë so se këtë vit janë kultivuar më shumë se 1200 hektar tokë me bimë të reja mjekësore. Në qarkun e Shkodrës kryesisht bimët medicinale kultivohen në zonën e Malcisë së Madhe, cila në kohë të kaluar ka pasur një sipërfaqe prej 5000 hektarësh me kalimin e viteve nuk pat mbështetje, nuk pat interes dhe sipërfaqe ra. Këto dy vitit e fundit me bështetja në qëtërore po hartohen projekte dhe si përfaqja e bimëve medicinale ka ardhë gjithë një nëritje. Në vitin 2012 janë mjallë 320 hektarë me bimë medicinale të reja, nërsa në vitin 2013 si vjet janë mjallë 1200 hektarë bimë medicinale të reja. Shtimi me shpejtësi i si përfaqës të tokës të kultivuar me bimë mjekësore, lidhët jo vetëm me mbështetjen shtetërore, por edhe sigurimin e tregut kërësish në shtetet e bashkuarat Amerikës, si dhe në disa vëndet e Europës përëndimore. Në qarkun e shkodrës, kultivojnë bimë të medicinale, 3.000 fermer. Kjo ka arë si rezultat edhe i mbështetjes shtetërore, sepse paguet 50 e 50 projekti, 50 fermeri, 50 shteti, por E rëndësishme është sepse e, tregu i bimëve medicinale ka ardhur gjithnjë në rritje dhe kërkesat janë ose drejtimi i këtij prodhimi është e, në Amerikë. Gjithashtu kena pas dhe një fat që është nërtu një tharse për këtë prodhim nga dhe imbështetër nga projekti USAID-it, Mbështetja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID për sektorin e bimëve mjekësore në Shqipëri lidhet me standardizimin e këtij prodhimi dhe rritjen e eksportit të tij në tregun ndërkombëtar, për zërin e Amerikës nga Malësia Madhe Pollumsulo